Çfarë veprimesh do të ndërmerrni? Me avokatët tuaj, do të vini në Shqipëri, të sqaroni pozitën tuaj, do të vazhdoni të qëndroni jashtë Shqipërisë? Do vi në Shqipëri që t'u jap kënaqësinë dikujt që të jemi arrestuar për ta kohë, edhe të mbyllin këtë lobin, të mbyllin këtë. Do të vini në Shqipëri të arrestohemi? Po, që të kënaqim disa persona dhe mbas kësaj të mbyllin mos harxojnë më paratë e tyre për lobime të pisa, duke ricikluar paratë, duke përdorur paratë të pisa të kontrabandës. Parat të pisa, të për kë keni fjalën, zoti Taçi? Kam fjalën për askënd, se ditën që do ta kem faktin, nuk do ketë zot, fe dhe norm purrore që do ta shpëtoj këtë zoti. Po, këto akuza po i hidhni pa fakte? Po i hedh dhe unë mbi indicie, mbi informacione pa fakte. Kur kem fakte, do të jeni të informuar mbi fakte. Të kuptoj. Dhe ndërkohë, familja ime ka vite që më këshillon të kërkoj azil politik. Ka vite që më kërkon për 424 milion euro të umbra me armën të denoncoj qeverinë shqiptare për mos respektim të kontratës, për bërje ligjeve ad hoc ndaj personit tim me veprimtarisë time, nuk e kam bërë, për shkak lidhjes që kam me vendin tim, i kam gjykuar që unë nuk mundet të jem opozita kundërshtuese ndaj institucioneve të vendit tim, dhe pikërisht ky respektim i vazhdueshëm, kjo vlerë që unë përcjell në marrëdhënie qoftë me bashkëpunëtorët, qoftë me institucionet më të fundit, sepse kjo është bërë praktikë e shoqërisë shqiptare. Dikur që është i pavarur dhe shikon punët e veta, i jep hapësirë të tjerët të merren me punët e tij. Do të vini shpejt në Shqipëri? Do vi shpejt. Absolutisht do vi shpejt. Që do të thotë pas sa ditësh, pas disa javësh, pas disa muajsh? Po, po, punë ditësh. Punë ditësh do të jeni në Shqipëri. Absolutisht. Do ta ndjekim këtë çështje për të parë se si do të procedohet më tej. Investigoni, nëse ka një vepër penale, jo kaq vepra penale. Strukturë e organizuar bashkëpunim me mafia, nuk i njoh personat. Zoti Taçi, për momentin ne dimë vetëm akuzat zyrtare nga prokuroria, është prokuroria e posaçme ajo që duhet të sqaroj sipas procedurave që do ndjek për hetimin, ku i ka bazuar këto akuza dhe besoj do të ruajnë konfidencialitetin e hetimit. Unë nuk jam as prokuror as gjykat, po jam një qytetar që analizoj ngjarjet, prokuroria ka bërë shumë mirë, një qytetar i huaj ka hapur llogarin, do të shikoj çfarë janë këto para. Qofse prokuroria thotë janë para të pisa, pse kanë ardhur këto para në mënyrë ligjore nga një bankë? Kush është ajo bankë huaj që ka bërë një vepër penale? Pse kanë ardhur? Ti bllokojnë paratë qofse ajo bankë ka bërë një gabim me bankë ndërkombëtare që ka çuar paratë? Edhe këtu përfundon, po ku është roli im? Unë si jam drejtuesi i një banke, s'ka marrë ndonjë bankë. Nuk ka marrë asnjë bankë të Republikës së Shqipërisë vetë të them hapni llogari këtij personi dhe ky personi bëjeni ndihmojeni të bëj vepra penale. Po se vetë çuoj një bankë nuk e lejon institucione tjera që pikëqyrin në bankën. E qartë. Unë nuk kam një institucion shqiptar, prokuria së pak mund t'i ketë gjitha informacionet, që unë t'ke marrë një institucion shqiptar, dhe të them, zotri, më kanë kontaktuar, për një si bëja një favorin, mos i blokoni parat, apo blokoja një parat. Kam asë një kontakt me asë një institucion, dhe nuk kam një rol institucional për cilën unë të penalizojmë. Unë jam qytetar.